As shampon e as letra tualeti nuk ka në banjot e pacientve, në klinikën e ortopedisë në ÇKUK. Këto mungojnë edhe për stafin e këtushëm, sa që detyrohen që fashat i përdorin për tharjen e duarve. Madje, këtë gjetur e ka evidentuar edhe inspektorati sanitar që ka inspektuar këtë klinik në mesin e muajt shtator të këti viti. E tek tash, ortopedis i është kërkuar që t'i dërgoj të dhënat për këto materiale higjenike si pas specifikave, nga se deri më tani ka pasur të lashe në të ndërë. Në dokumentin e inspektoratit sanitar të cilin e ka siguruar televizioni, thuhet se gjendja higjienës sanitare dhe teknike këto është në nivelin e duhur. Potencohen edhe dëmtimet e dyshemes, muret dhe tavanet me prezencë të lakshtisë të theksuar, nyjet sanitare të dëmtuara dhe jo komplete, si dhe kohë gjatë pa u gëlqërosur hapësirat e kësaj klinike. Gjetje raportohet edhe për dyert të dhomave të pacientve, të cilat janë vlerësuar si të vjetra dhe të dëmtuara. Madje, ajo se çka është më së rëndësishme, nuk është bërë ende dezinfektimi, dezinsektimi dhe deratizimi ashtu si që kërkojnë afatet, ku rrjedhimisht pa këto, mundësia për përhapjen e brejcve, insekteve dhe krimbave është e madhe. Gjitha këto të lashe, inspektorët sanitar kanë kërkuar që të eliminohen brenda 30 ditësh, por që nuk janë bërë ende. E drejtuesi i kësaj klinike, Gani Jashanica, tha për televizionin se për gjitha këto kanë bërë kërkesa. Derisa tash së fundmi kjo klinike ka rregulluar problemin e ngrohjes qendrore, mirë po shtrirjen e gypave aktualisht e ka në sipërfaqet e jashme, në tavanet e korridoreve.